Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin tonë Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Haroni i lachet, lëngu i kësa i peri me ullë kolesterolin dhe heqë dhjamin e barkut. Shumë njërës të cilët vuajnë nga nivele lartë të lartët kolesterolit dhe mbi pesha, filluan të konsumonin të lëngë efektiv dhe rezultatet e kësa i përbërje i lanë të gjitha ta pa fjalë është të fjala për ujën e patullxhanit, i cili cilësohet si një pastrues i gjakut, ndihmon në humbjen e peshës në një mënyrë krejt të natyrshme. Kjo pije është e pasur kryesisht me antioksidant dhe me fibra, si dhe ndihmon trupin të eliminojë lipidet që janë të dëmshme dhe pengon edhe djegjen e kalorive. Për parësia me rëndësishme e kësaj perime, është në procesin e djegjesu i ndyrës, është fakti se përmbanu shqyves edhe shumë pak kalori. Përmbajtja e ujit është rëndësishme dhe jep efekte diuretike, të cilat luftojnë mbajtjen e lëngjeve dhe inflamacioneve trupore. Për shkak të vitaminës C, e cila është një antioksidant i fuqishëm, uji i patullxhanit është i dobishëm për të reduktuar rrezikun e sëmundjeve të zemrës, për më tepër ai është gjithashtu i pasur me natrium dhe kalium, të cilat janë të dobishme për përmirësimin e shëndetit të sistemit kardiovaskular dhe atij nervor. Konsumimi ujë të pa dëgjanit është i do për detoksifikimin e trupit dhe kontrolin e metabolizmi. Përmbajtja e fibrave përmirëson punën e zemrës dhe parandalon problemet të tila si fryrje dhe kapstë. Fibra gjithashtu përmirësojnë aftësinë tuaj për të absorbuar i ndyrën nga zorë, pa e lejuar atë që të ari i në arterje. Por si të pregatis një këtë përbërje, e pristin patogjani në covat vogla dhe linja të në një kane me uj për disa orë ujë në përfituar mund të konsumoni për gjatë gjitë ditës për të përmirësuar vlerat e organizmit. Patogjani është ndërperimet që njëhet për vetit e ti shëndetsore. Kultivimi ti është shumë i lehtë, pasi është gjithashtu i përstachën për të gjitha dhojat e klimave. Patogjani është një nga ushqimet që nuk përmba nivele të larta të pesticideve me përfitimet e ti shëndetsore janë vërtet të dukshme. Disa nga vetit e ti antioksiduesër se tumore. Një studim ka treguar se ai ul çarkullimin e gjakut dhe ushqyesve në qelizat e dëmshme dhe kështu në këtë mënyrë konsiderohet të vështirë për hapja e tyre. Ai do të mbrojë truri. Studimet e kryera në një laborator i kanë treguar se patogjani mund të mbrojë qelizat e trurit nga dëmet e shkaktuar nga radikalet e lira, që mund të rrisin rrezikun e shfaqjes së qelizave të dëmshme dhe të çrregullimeve të kujtesës. Patogjani ka indeks të glikemik Pa të ka një ndekste u në të glikemik, kjo do të thotë sa i nuk shkakto në ndryshime të papritura në nivelin e sheqerit në gjatë. Pa të është i shkëllqyër për dietën e përdiqme për të gjithë njerëzit, sidomos diabetikëve sepse mund të ndihmoj në kontrolin e nivelit të sheqerit në gjatë. A i përshpeton humbje në peshës. Pa të gjani përmban shumë pak kalori është i shkëllqyër në humbje në peshës. A i është një burimi shkëllqyër i fibrave dhe përshpeton procesin e kryimit të ndjesis në ndjesi Gjithashtu ai përbëhet nga një përqindje e madhe ujit dhe kjo do të thotë hidratim më i mirë për të gjithë trupin. Ai përmban pak karbohidrate dhe yndyra. Patollxhani përmban shumë pak karbohidrate dhe yndyra, por mos harroni se duke i shtuar vaj, djath ose vezë, patollxhani nuk është një ushqim më me pak kalori. Nëse dëshironi të humbisni peshën e tepër, gjithsesi bëni kujdes se me çfarë ushqimesh e përgatisni patollxhanin redukton inflamacionin kronik në tru. Duke pasur parasysh se përmban antioksidant të fuqishëm, patogjani do të ndihmonte në reduktimin e inflamacionit kronik në trup dhe do të lehtësonte simptomat e sëmundjeve si artri. Studimet kanë treguar se si inflamacioni kronik në trup mund të rrisë rrezikun e sëmundjeve kardiovaskulare në disa lloje të tumoreve. Ai ul kolesterolin dhe presionin e gjakut. Shtudimet e kryera në minjë laboratorik kanë në treguar se lëngu i patëll gjanit ullë në mënyrë të konsiderueshë me kolesteroli. Gjithashtu është dëshmuar se lëngu i patëll i relakson arterjet dhe kështu ullë presionin e gjakut. Ajo është një burjem shumë i shkëllqyver i hekurit. E kërë është i rëndësi shumë për shdo funksion trupor, pasi i sasit e te të te e kërit, mundë shkaktoj nivellet të larta të kolesterolit dhe dëmet të nyjeve. Patelgjani siguron trupit të esa si në dur të hekurit pa nevoj të rezikimi të dëmtimit të funksioneve trupore. Andaj mund të përdor një pa që në nevoja që të kurseni edhe me benefitet e ti, por gjithmon të akurën sumonja të brenda normave dhe as njërë të egzegjeroni me përdorimet e të iskajshme të ti pasi të të rëndoni organizmi. Pasi të adigjonit këtë video, dhe juftoj ati bënit like dhe të shpërndani dhe të në profilin të uaj, në mënyrë që të informohen dhe miqët e tu. Patëlgjani është mbretëresha e perimeve të pranverës dhe të verës, i shkërqyëshën për pregatitje në shumë proceseve me shia, por edhe me shumë vlera ushqyët dhe është i mirë për trupin ton, dhe kjo është një nga vitaminat që a i përmban me shumitës. Së pari, patëlgjani përmban shumë antioksidant, të cilët dhe dimës e luftoj në plak një qelizore, Shumë uj, i do më zdo shumë për të luftuar në bajtin e uj dhe për të pastruar trupin, përveç luftimin të inflamacionit dhe traktit urinar, shumë fiber të rëndësishme për të luftuar kostipacionin dhe duke në adhë në një ndjesit të ngo Kjo perime përmban shumë vitamina dhe kripra minerale, vitamina të pranishme janë A, grupi B, C, K dhe J, nërsa në mesin e mineraleve gjim fosfor, magnez, mangan dhe kalium. Gjithashtu as njerë nuk duhet ishë një lëkure në patlëgjanit, sepse lëkura e saj e përpunon ose mund të përdore në pigmente shumë të rëndësishme të sepse lufton radikale të lira nga dalson procesin e plakjes së qelizave dhe redukton problemet me zemrën dhe qërkudhimin e gjaku. Ndër antjucianinat që a i përmban patlëgjani është dhe nausina, që si pas disa studimeve shkencore ndimon për të luftuar tumoret e zorës të trash dhe për të luftuar dëmtimet e adn adë por vlera e domës dushme pa të nuk mbarojnë me kaq. Ato janë të përshtachme edhe për djetën atyre që vuajnë nga diabetit tipi 2, pas i në kontrolin e thithjes të sheqernave, pas i ato përmbajnë më pak kalori dhe për më te për falve primi stumulues të, të mëlqis, ato janë gjithashtu një ushqim hiperkolesteromik që do të ndihmoj për të luftuar kolesterolin e keqë. Ajo që duhet padur parasysht është që të konsumoni gjithmon edhe ushqimet jo të gabuara, pas i përmbaj në solanin e një substancë shumë toksike. Ana negative nga time vë është të zvokullojnë sasin e vitaminave, por nga ana tjetër rritet edhe antioksidanti dhe vlerat e ti që mbeten të pandryshuara. Në sajtë antioksidantëve patëll gjani përdoret edhe në kozmetik në pregatitin e kremrave dhe maskave për fityrët. Në shtëpi në mund të apregatisim një maske hidratuese dhe ushqyese për fityrën, thjesht me tull pa të gjanit kombinuar me kostë të barë. Vetëm shtoni 3 ose 4 luge tull pa të gjanit qop të qoptëzuar me piru, një luk gjë kostë kost të barë e lini të përzjen dhe të veprojnë për fityrën të uaj për 15 minuta dhe më pas e shpelani atë me uaj të vakët. Patëlgjani është një nga perimet e zakonçme që ofron një numër të përfitimeve unike shëndetsore. Ato mund të ndihmojnë në parandalimin e osteoporozës, lehtësimin e simptomave të anemisë, përmirësimin e funksioneve njohëse dhe shëndetin e sistemit kardiovaskular. Patogjani mbron shëndetin e sistemit të tretjes, nxit humbjen e peshës, ndihmon në kontroll më të mirë të diabetit, rregullon nivelin e stresit dhe mund të zvogëlojë rrezikun e plakjes nga tumore. Karakteristikat e ushqyerjes shëruese të patogjanit vijnë pikërisht nga vlerat e saj ushqyese. Në përmbajtje të patullxhanit gjejmë vitaminën C, K, B6, tiamin, niacin, magnez, fosfor, bakër, fibra dietike, acid folik, kalium, mangan. Patullxhanet përmbajnë në shumë pak acide yndyrore të ngopura. Patullxhani ashtu si lloje të tjera të perimeve janë i burimi shkëlqyer i fibrave dietike. Fibra dietike janë thelbësore për funksionin e mirë të ekuilibruar të sistemit të tretjes parandalimin e sëmundjeve dhe të të sistemi të tretjes. Fibrat gjithashtu ndimojnë në zvogëlimin e sëmundjeve të zemrës, sepse ullin në këtë mënyr edhe kolesterolin e keq. Patëlgjani është një përbërje shumë e mirë për ata persona që duan të umbasin edhe pesh. Me qënë se patëlgjani nuk përmbajnë në pëthua e një ndyrë dhe kolesterol, ato janë një zgjiri e shkëllqyër për njerëzit që duan të umbasin peshën e tyre. Fibrat stimulojnë në krijimin e ndjesisë së ngopjes dhe rregullimin e çrregullimeve hormonale të oreksit tuaj. Rregullimi i oreksit është një nga hapat më të rëndësishëm në procesin e humbjes së peshës. Patogjani është një burim i shkëlqyer i antioksidantëve që mbrojnë në trupin nga një numër sëmundjesh dhe çrregullimesh të ndryshme. Ato përmbajnë vitaminën C, e cila forcon sistemin imun dhe stimulon çlirimin e qelizave të bardha të gjakut. Ato janë i burimi shkëllqëri i manganit një antioksidant natural dhe një mineral thelbësor për shëndeti. Pas i da dhe këtë video, dhe juftoj ati bënit like dhe ta shpërndani atë në profilin të uaj në mënyrë që dhe informohen dhe miqët e